Mirëdita. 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 Ka mundësi dokumentat, zotni? Dokumentat. S'kam. Urdhno? S'kam dokumenta. A, që s'ki dokumenta? Qartë, s'kam kërgjë, jam hup, jam i hupt, i hupt jam, s'jam këtu. Letërnjoftimin, pra. E, letërnjoftimin, letërnjoftimin, s'kam! Qysh mo s'ki letërnjoftim? S'kam. Patent shofer? E, patent shoferit. E, patent shofer, ja, patent shofer nuk kam hiq. Qysh mo s'ki? Qartë, s'kam, s'kam. Po ti, zotni, qysh me ditë unë, kush je ti? A qysh? Qysh e ki emnin, qysh me ditë? Filloreta! Qysh? A që po kjesh? Ku ke pa edhe burrë, edhe Filloreta emnin? Filloreta! Ti që po kjesh? Qysh më la Filoret mashkull, edhe emnin Filloreta, ku keni i mëre? Keni, të që ke keni? Se që të më ka shpirti, kredita, borxhe, kamota të shtetit, tatime, krejt i kom qitë në emën të grus. Edhe emnin tem e kom qitë në emën të grus. Ditën e mirë. Edhe nga, ajt tëng. Tung, tung, Filloreta.